Rasted. Não sei, doutor, constatou a escar aqui. Doutor, vendou-se a escar aqui, mingá, com o vendo a República do Chipre. Nga ana tjetër, e keni dëgjuar president e Republikës i cili nuk e ka njohur, le të themi, vendimin e Venecias, në orën 5 ai pritet të ketë një tjetër, pritet të ketë një qëndrim, nuk e dim nëse do jetë një qëndrim i ngjashëm atë që ka mbajtur deri tani, apo jo, por presidenti i Republikës ka lënë të kuptohet në disa intervista që do ta çojë deri në fund mandatin e tij, pra deri në vitin 2022. Është si e gjykoni këtë deklaratë? Kjo është një çështje e presidentit të Republikës dhe ai është i lirë të bëjë cilën do deklaratë të dojë. Qëndrimi ynë është i qartë, është ai që artikulova pak më parë. Okej, pra edhe një herë për ta përmendur publikun, majoranca do ta çojë deri në fund procesin e shkarkimit të Ilir Metës. Dyshim që po, nuk ka asnjë dyshim. Pavarësisht të gjithave. Presim raportin përfundimtar të Komisionit Venecia që të na vijë zyrtarisht, do ta administrojmë në komisionin e timar për hetimin e veprimtarive të presidentit të Republikës gjatë zgjedhjeve të 30 qershorit dhe më tej do vazhdojmë me hapat e tjerë deri në përfundimin dhe nxjerrjen e raportit përfundimtar në komisionin e timar për t'ia dërguar më pas atë seancës plenare të kuvendit.